Pas largimit të stafit ambasadës së Iranit në Tiranë, forcat të shumta policie, FNSH, RENEA dhe njësia anti-eksploziv janë vendosur ditën e sotme pranë godinës së ish ambasadës, ndërsa bëhet me dije se rruga e saj është bllokuar me shirit sigurie. Shiriti i sigurisë është vendosur që në hyrje të rrugës Mustafa Matohiti ku ndodhet ambasada, duke bllokuar plotësisht qarkullimin me të, ndërkohë që stafi nuk pranoi dorëzimin normal të godinës, madje nuk kanë dorëzuar çelësat e godinës dhe nuk kanë hequr flamurin. Ditën e djeshme, më 7 shtator, Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama lajmëroi ndërprerjen e marrëdhënieve diplomatike me Iranin pas sulmit kibernetik, që ai dyshohet se ka bërë ndaj shërbimeve qeveritare shqiptare. Rama urdhëroi gjithashtu largimin brenda 24 orëve të diplomatëve iranian nga Tirana. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.